Qeveria franceze ka rinisur procesin e vaksinimit. Sikunde në shumë shtete, fillimisht grupet më të prekura do të jenë të parët që do të marrin dozën e vaksinës. Në këtë spital në periferi të Parisit, 210 pacientë kronik u injektuan. C'est un vaccin qui est pas très vieux, hein. Il n'a pas été découvert depuis il y a longtemps, hein. Donc është një vaksin jo shumë e vjetër, pra është zbuluar prej pak kohësh. E sa i përket efekteve anësore kam një sër pyetjesh, por kam më shumë përfitime se sa dyshime. Kryeministri francez shprehet optimist për planin e vaksinimit. À la fin du mois de janvier. Deri në fund të janarit do të vaksinojmë më shumë se 1 milion qytetarë që ishte qëllimi ynë fillestar. Ky rezultat është jo vetëm sepse kemi siguruar më shumë vaksina, por sepse gjithashtu kemi shtyrë për një javë administrimin e dozës së dytë dhe po vërejmë shumë më pak humbje në përdorimin e dozave të marra. Franca ndërkohë do të përforcojë shtetërrethimin duke nisur nga ora 6 pasdites, mas ta hyjë në fuqi ditën e shtunë për të ndalur rrapjen e virusit, mas që sipas kryeministit Jean Castex do të qëndrojë në fuqi për 15 ditë. Britania e Madhe nga ana tjetër planifikon të vaksinojë 15 milion njerëz më të riskuar deri në mesin e muajit shkurt. Për të arritur këtë qëllim, disa farmaci lokale rreth Anglisë kanë nisur të vaksinojnë qytetarët më vulnerabël. E ndërsa shtetet e pasura shprehen optimiste për planet e tyre të vaksinimit, OBSH paralajmëron që do ketë kujdes me rezervat dhe më shumë vëmendje për vendet e varfra. %95 e 23.5 milion dozave të vaksinës të administruara në të gjithë botën janë në 10 shtete. Nuk mund të lejojmë që ndonjë vend apo komunitet të mbetet jashtë vëmendjes. Rreth 1% e popullsisë në Evropë është vaksinuar me dozën e parë të vaksinës, çka do të thotë se të tjerë muaj të vështirë na presin. Për shtetet ku vaksina ende nuk ka mbërritur, viti 2021 do të jetë po aq i vështirë sa viti që lan pas.